Pas plagosjes së ndodhur pak ditë më parë në Durrës, djali i 70-vjeçarit Fadil Unda, i cili u qëllua me dy plumba në lagjen me numër 17 të qytetit, ka deklaruar se jati nuk është plagosur për shkak të një borxhi, sikurse u fol. Romir Hunda, jashtë kamras, ka deklaruar se autori ishte ai që u kishte borxh atyre dhe se ka dashur të marrë peng babain e tij. Nga pamjet që ai vuri në dispozicion medias, duket se 70-vjeçari është thirrur tek mjeti i autorit të dyshuar. Ai ka kontaktuar me të. 70-vjeçari shihet që është konfliktuar madje me autorin e dyshuar, madje i ka marrë dhe armën. Ngjarja ndodhi pas ditën e 18 korrikut, rreth orës 19:30, afër një lokali në lagje me numër 17 të qytetit bregdetar. I plagosuri ndodhet në spital, por fat të mirë i është rrezikut për jetën.